Bashkia Korçë dhe ndërmarrja e shërbimeve publike po vijojnë punën për rehabilitimin e përroit në fshatin Barç. Krahas kësaj pune po punohet edhe për pastrimin e kanaleve të dyta e të treta në tokat e këtij fshati, ku për shumë vite nuk ishin bërë ndërhyrje. Banorët shprehen se moskullimi i tokave ka bërë që shumë fermer ose t'i linin pa mbill ose t'i jepnin me qira tokat e tyre. Mbi 25 vjet mund të kenë papastruar to kanalizime. Shqyrë që si vjetu kujtuan të gjithë bashkia, komuna ku shika, që i për i pastrojnë. Gjithë mund të mbytra me ujë, me barë të këqia që mund t'i themin e ve, me problemet të më dha. Po ta veshere, do më thënë kanale që janë berë 2 ditë për para, kanë kaluar gjithë komplet harat. Faze e dytë, u bë më pare, ishim gjusmat e parcelave e poshë, bë në të lagjës titre si që i shuaj me, lagjën tonë, filovi tani. Jemi shumë të kënaqëm me këtë punë që po bëjmë. E shala vazhdovshim me këtë ritmë. Kanalit kulluse, edhe të gjitha kanalit të kulluse edhe të dyta, treta edhe kryesorët janë bërë në mënyrë të shkëlqyer nga bashkia Korçë. Kjo është bile mështë faze dytë që njëri u bënë me emergjentet. Pasaj të shi, plus që ka tërë beari, dy muaj po punojnë për kulluse në tërë kanale që nuk kanë lënë asë një kanal pa. Plus edhe që janë vend të mbinot në për aty ku ishte e të mëzdoshme të mbinot. Kjo kishte rrëth që në e thënjeshit 30 vitë. Mbe që narat pa kulluar, kam patur e traktori që nuk ju një dot, nuk kulloni narat, prodhimi, kapshe, gruri. Problematikat kanë qënë të shumëta për të gjithë banorët, pasi inertet pushtonin tokat e mbjela. Nga ndërmarja e shërbimeve publike, bëhet e ditur se kjo është faza e dytë e punimeve, pasi gjatë verës është bërë pastrimi përrojt, deri në daljen e ti në fshatin Shamoll.